Ka filluar shpërndarja e fidaneve për 77 fermerët të cilët kanë aplikuar në këtë grant nga Komuna e Skënderajt. Fermerët kanë përfituar nga granti i komunës fidan si speca, domate dhe trangujt, ku në total janë planifikuar të shpërndahen mbi 166.000 fidane. Kryetari i Komunës së Skënderajt Bekim Jashari e vizitoi nga afër procesin e shpërndarjes së këtyre fidaneve nga agrobiznesi i kontraktuar, ku po bëhet shpërndarja për çdo fermer në mënyrë të ndarë me qëllim të respektimit të masave anti-Covid. Më këtë rast, kryetari Jashari vizitoi edhe kompaninë Agrobora, e cila pos kultivimit të këtyre fidaneve bën edhe kultivimin e bimeve të tjera si dhe bën ngritjen e serrave tek fermerët e rinj. Jashari, duke përgëzuar kompaninë për punën e shkëlqyer, u shpreh shumë i kënaqur me këtë biznes, i cili më parë ka qenë edhe përfitues në grantët e komunës, ndërsa sot ka arritur të punsoj 30 punëtor. Një shembull konkret, jo vetëm për komunën tonë, po edhe për tërë shtetin tonë, besoj Kosovën, do të një mësim, një fabrik familjare, po që u bo një fabrik gjigande, që do të funizon e tjerë, do të bëse që ndëgjuat, do të që i ka vetë punësuar këto 30 punëtorë në rrugë matë mirë se të shtetit. Do të me ushqim në gjitha. Këto që mosë mbetë të gjatë tjetër, veç me uru shëndet e suksesin punë, edhe me ju thonë që ne do në keni ndrapa, fashi nevoja u tjuja. Ndërsa drejtuesi i kompanisë Agrobora, Janos Syla, duke falendëruar komunën dhe gjithë ata që kanë ndihmuar për të ngritur biznesin e tij, porositi të rinjë që të mos e braktisin Kosovën, por të punojnë fort për vendin e tyre. Unë kam një porosi përbojqe, kështu në prezencën i ju. Kom punu 23 vjetë në Arsevë. Sko muj të blej një bicikëm. Prej që kum kalu në bujtësi, edhe pse merë në bukur herë, po e kum zgjeru biznisin, e kum pasi lavërdia ma e modhe. Po më doket që është bujtësia. Edhe kisha mi porosi të gjithë. Ata të cilët dëshirojnë më morë me bujtësi, më sunalni, se për nërë lavërdia është shumë e mirë. Lavërdi që as kush nuk e mendon se sot sjell, për arsye se sot i kam të gjitha të mirat që thot i ka qu Perëndia. E unë veç kisha kaq, që s'ka nevoj të dalin absolut kërkush jashtë, se nuk jetë, nëse jetë Kosova i shkreta atëher na patri, unë s'po di qka do të bojmë, qka do të ndodhë. Po ne të afrohen, ne të punojnë, tani dikon i kom në afer 30 punëtor që punojnë, po ato duhet me ditë që ata pa rroga s'punojnë edhe kanë rrogën minimale 450 euro, me he, me kuzhinjerin e kom përta që i pregabit, gjithat mundësit i kanë shumë mirë, me kushtim punës. Më ju thonë vetëm me njërës se kur gjithë me tjetër jo, të unë që kjo orë me njërës me shpi. Ka që kisha, edhe më përshëndesë. A ka më kënërsi se kur e njën, një fermer, dhe duke bon kërkes tjilë të gjitha tyre, që kanë ende hamendja, po hezitojnë mu merë me lamin e bujqësisë. Unë se kam thonë nërësështë që bujqësia është bazament i zhvillimit të ekonomikë. Edhe ne kemë pushtu rëndësi jashtëzakonisht ma dhe sektorit bujqësis do të në mandatin qeverisës, kurse do kemi arë bashkarisht me drejtorin të kjo, ju si fermer i unë vendorë të, që keni fitu projektin për shpëndarjen e fidanëm, ne kemi arë sërë me bo do të shpëndarjen e fidanëm do të me pa nga ofër, do të fermer të e komunës të nëfermer në dëshëm, të cilë kanë marë që më kërnizu me fidane të të punishtë a ju, që une u busha me shumë vullnet, jashtë zakonisht, shumë mirë mërë për pash dhe vizitum bashkë me djallin e ju, që ta serat, po dhe atje punishtën, këndërtimin e serat,
Marcinin aty ku, ku bëhet mbjellja në mënyrë automatike fidanëve ndryshme, do të me të vërtet gjithçka rrihet vetëm me punë dhe vullnet. Më i thash djalit, ju e di që tash se bujësia se ne arritna me bujësi, kush do bësh kush do më prano. Kush do çast. Do të i thash që gjatë rrugës procese ndryshme ndodhen që ta jepin atë luhatin e mendjes që a më unal, a më së më unal, mos gaboni më unë të shkru, pa më vërsisht sfida që dalin gjatë rrugës. Do të keni mbështetjen tonë, edhe ju edhe gjithë ata që kanë vullnet me jetës për para me punu. Ne do të apërkrajmë punëtorin. Punëtorin. Pa punëtorit shkonim dhjimon këtë. Të gjitha ato që i patë, gjitha kjo, ka orë, për thonë prej, kjo mas lufte e kom pjallin. Para lufte, kum qeni, kum shkollua dje, mrena mundësive, me dosera, drunit vogla, mirë po mas lufte, ka qenë një sirë qitu, pej 5 ori, do me thonë, me tel, me armatur, që kem fillua, me punua. Prej asoj, ato ma kanë ishtë djenë, se këmë thonë lema muzej, kujtim, kujtim se prej që asoj seresh, u po që kje pasus. Tash, na u ljodhëm të e mrenda një sere. Mirë, po fatë barseshtë dhe këta, po më do këtë që e kanë një mendim të mirë, një rrugë të morë, nëse dëshirojnë, kanë ku. Me suksesi shumë. Nëse jo, këta e dinë. Shambër.